Rëth 24 përshkaregja franceze lundruan të ejnë të ndrejt gjërzit për të organizuar një protest. Një anje hyri për pak ko në portin kërësor të ishullit. Erdhëm sot për protestuar sepse gjithmon kemi peshkuar në këto ujra. Brënda natës ata na ahojqën të gjithat të drejtat e peshkimit. Britania dërgojë dy luftanije në Gjërzi për të monitoruar situatën. Ani jetu këtuja në port, pasi mbaroj protesta franceset e inten vonë, dhe qeveria britanike tha se mbetet në gadishmëri. Franca dislokoj gjithashtu dy anije e patrullusa në zonë. Bisedimet mes peshkatarve dhe autoriteteve në Gjërzi nuk arritën të gjeni një zgjidhje. Gjërësi është ishull britanik, por ndodhet shumë pranë Francës. Marveshja e daljes e britanis nga bëja përfshin dispozita të veçanta për vëndet e peshkimit pranë ishullit. Anijet that... franceze që kanë peshkuar në urat e gjërësit për të pak të në në vit, mes 2017 dhe 2020, kanë të drejtë vazhdojnë të bëjnë këtë edhe në të artmen, por autoritetet e gjërësit duket se kanë ndjekur një qasje shumë kufizuse, dhe thonë se ata duhet i japin prova që kanë peshkuar tre vitet e fundit. Franca ka kërsnuar të ndërpres furnizimin me energji elektrike të ishullit. në akor, përdori masak marse. Evropa, Franca, i ka të drejta të parashikuara në marveshje. Pra, do të doja të kujtoja për shumbull se ne furnizojmë me energji elektrike gjërzin për mes kablove të vendosura në nësi përfashen e detit. par câble sous -baran. Gjeveria britannique se to work together to make sure that operationally on the ground Do të punojmë së bashku për gjithë çdo çështje, çdo problem në mënyrë që kjo marrëveshje historike mes Britanisë dhe BE-s, një nga më të rëndësishmet që kemi arritur, të jetë në funksion të njerëzve dhe komunitetit peshkatarëve. Peshkimi përbën vetëm 1% e ekonomive britanike dhe evropiane, por aji është një forse fuqishme kulturore dhe politike, të të eksperti peshkimit James Kane fishermen are after all the in a modern economy. Në ekonominë moderne, peshkatarët janë të vetmit ata që merren akoma me gjuhë ti. Ata e gjejnë ushqimin dhe sjellin në shtëpi. Ka një dimension origjinal tek peshkimi që ndoshta e bën atë pak të ndjeshëm. Përveç kësaj, peshkimi është i rënjosur thellë në komunitetet bregdetare. Njerëzit duket të kujdesen shumë për të, në një shkallë që nuk është as pak proporcionale me rëndësinë e tij ekonomike. Pasa edhe nga ana politike është mjaft e dobishme që të dyja palët ta trajtojnë këtë histori sepse është shumë e thellë. Bashkimi Evropian ka bërthirrje për uljen e tensioneve për mosmarrveshjet e peshkimit, por analistët thonë se ato ka të ngjarë të vazhdojnë, ndërsa Britania kërkon të përmbushë premtimet e saj të Brexitit dhe të rimarrë kontrollin.